Presidenti Bulgar Ruma Radev ka dalë kundër ides për ndërmjetësim tërkomtar në kontestin me të dy vëndve. A i ka thënë se Macedonia Veriu dhe Bulgaria nuk ka nevoj për ndërmjetësues, por si pas Radev, kontesti duhet të zgjidhet në bas të dokumenteve historike në një deklarat dhëmë për ekipet e medjave që ndodhe në Romë, ku përqëndron bashkë me presidentin e Macedonisë e Veriut, Stevo Pendarovski, për të shënuar ditën e shën Kirili dhe metodit, Radev potencoj se hapat vendimtar për të kalimin e kontestit nuk mund të sjeli metropolet evropiane dhe për atje të bëhet presion bja autoritetet bulgare. Nuk kemi nevoj për ndërmjetësues, askush më mirë se ne nuk e din historinë tonë, prej ne shëvaret nga dialogu konstruktiv në bi bazën e dokumenteve dhe burimeve historike. Komisionit do të punoj, ne duhet në nivel politik të bëjmë hapat e domazdoshëm. Këto hapa nuk kalojnë në përmjet metropolat evropiane dhe prej atje t'i bëhet presion Bulgaris në as një mënyrë. Hapi i vërtet është një në Sofje. Ateherë të gjitha problemet e do të zgjithen, ne duhet të gjemë zgjidhje të qëndrueshme, tha Rumen Radev, presidenti i Bullgarisë. Këto deklarata Radevi ka bërë në prag të samitit ku vendi për e të të për hapjen e bisedimeve me bashkimin e Europian. Zyrtarët Bulgare dhe Mëtej për sërrisin qëndrimi se nuk do t'i hapi rrugën shkupit pas gjithur kontestin historik, dërsa thirjet nga përëndimi i kanë cilësuar si presjone. Vizita e përbashkët e dy presidentëve në Romë është shikuar me optimizem, por Radev, sot i ushtua zërave se me vetoja nuk do të hiqet pa rritur një kompromis.